E jo, përshëndetje shqipe dhe mirë se erdhët te kjo video e radhës ku s'kum bo më të video edhe më ka marrë molli me bo shqipe ku sot kena mu munu me mbjetu 15 minuta të loja 99 dit në mal kështu që e, më falni që s'kum bo video që dy muj më duket po jam kon i nxënë kështu edhe në s'di diçka kom pritu edhe s'kom pas ku se gjithkund jam dol se u kom verë, jam kom pushime edhe kështu që mirë se erdhët apet jam ardhur ne edhe kështu që videot që i kom bo të fundit ka shku shumë mirë ju falenderoj zemërsisht se një video me Ticket to Fast ka shku 1400 shikime, njëna 700 shikime edhe do video me me Climb and Jump ka shku ka 400 shikime, 300 shikime, 600 shikime, kështu që ju falenderoj shumë edhe sot kena me munu me mbjetu 15 minuta të loja e Ticket e Ticket to Fast po të loja 99 ditë në Forest, kështu që pja nisëm. Mos mos harroni me bo like, subscribe edhe një koment që nëse doni ju me vazhdu hala me lu luaj 99 ditë në Forest. Ati kështu të 99 ditë në mal. Edhe i short një update i ri, u ardhë dhia, edhe u ardhë dhia p, u ardhë kaprulli, kaprulli u ka në fakt, u edhe u ardhë një hot më duket apo. Kështu që pja nisëm, do të me bo kështu të me dhej zjamin për më të në u qil mopa. Kështu që na se i kene kena shumë dëp, veç 5 më në me shti, kështu që më vazhdimisht na shtë e gjojnë një sekt mirë. Kështu që put the wood on fire until it reaches. Aha. Me mush 100% në zjamin. Qëto për bëj plant. Me më rrit një pem tjetër, 4, edhe qëto për marrë në durë. Hajde shkojna me sprint. Kështu që Yes! Tash duhet me eksploru. Nëse s'duhet me eksploru, po kena me ja kojt nonën me i, me i përrit qëta. Që që shumë ikë mëre. Kojt mi nonës këka, i kojtëm nonën këka mëre. Bra. Që, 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 këtu. Hajde me, me të boci këtë. It. Hajde të misëm edhe qëto nësta po m'jep një asene. Që shi thojnë lëkura e leprit. Ja, bës ma jepe. Nënin. Kështu që shqipe tash ka me vazhdu me bo video apet. Edhe çfarë loje doni me me bo ne, shkruani në komente, mos harroni me bo like. Edhe që është më modhe, subscribe. Për mi bo sa më shpejt 200 se 100 e diçka i kam. Opa. Ja, ja, kësaj disponisna, po qësajde. Bravo. Që ju prit, veç pak. Qëta na vynë, bre. A di çka? Prit. Qëta pe bëj? Qështu këto do të me hongër. O ju stur bre nonin. It. Stur. Qëta stur. Place scrap in the grinder. Po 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 mos tani në di që chest. Yes! Yes! Yes, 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 yes. Ajo tha shqipe, që ka me morë shumë shpejt një good sack. Na lëru jo i këse si të rruki herë shu plok se din ka je. Na shto po më qëtu po më jap një sakicë të mirë, e mërë zot. Ama një sakicë të mirë. O, po thët, o, no, që tash do të me shku. Nota po vjen, po thët. Hajde, drejt, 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 për të marrë dhe qëto. Hajde, nisu, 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 nisu. Do të me shti qëto. Kullin. Do të me shti këto, prit, veç pak. Qëto do të me shti qëto. Edhe qëto qëto. Edhe qëto. Soj kom boksën e? Non. Nan cupa. Qëto bëjna plant. Që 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 dhia? Që shpënija? Ta pëni një shqipe? Unë e pëni. It. Eat. Eat. Ua që kuro. Tash do të me gjetë një flashlight. Edhe një good axe. Kështu që po vazhdojmë. Ditën e parë më duket nuk vjen as njëna, as kaprolli, as dhia. Pi ditës dytë ose tretë ja nisin. E, prit, hajde. Ish një minutë shqipe më falni. Më falni shqipe se u dëft me bo diçka. U bo dit, yes. Tash, bëni fut, bëni me. Hajde, hajde këtë, bac, hajde. Jo, valla, pa ma qitë bëni futin, nuk lëshoj kurrë. Bravo, bre, bravo. O ju, o dreqit, hangët më re djallë. Tash e marr good axe. E mura, yes. Pelt trader, wolf pelt. Të mos një ujk në ikon. Edhe kish ardhur një update tjetër që mund është me morë kështu të, një, është një bretkosë ato. Cëllë me të përën, hajde ishte. E, e, kënë mëre, kënë ti, kujna ti, kujna ashtu ti, kujna, yes! Yes, bre, yes, qashtu, tash, qashtu do djali jem. Stur, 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 hajde, hajde, hajde. Hajde se mos po hjeket. Me të porën, bre. Hajde qëto. Qa me morë? Ja, bre, flashlight, së të më vipse. Të marrë qëto spear. Ku ju i ki tjetër? Hajde këtu, hajde këtu, hajde këtu. Bravo. Qëto do të marrë të bobi. Ja, vëlla. Alfa Wolf Pelt po më bën. It, sa mish na të më. E, e. Furt jam. Shqipe na kanë met edhe sa minuta shto, edhe prit, edhe 8 minuta na kanë met. Kështu që do të me mbjetu edhe 8 minuta. Ka i të shku bre, ka i të shku. Ka, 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 ka. Sa i furt kë ka që ky spear? Spear i bjen ose në, e din. Që i thujnë bre? Yes. Qa gjitha? S'po di që i thujnë. Në kërë të bëj. Qëtë me qëtë. Se sorë, qa ne i drejt. Po thënë, thesorat janë midis molit. Ta i vëllkon o dreqit hot. Mo bre mos është me mua ver. A të thash mos është me mu ti apet. Kishona apet e dikush jam. Ti e tha i është natë. Është një minutë shqipe apet. Erdha shqipe se e, u do bre diçka, po, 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 po duhet me po diçka. Na, ku sa shpejt po bot not bre rëpët. Dite, dita e dytë, veç një minutë shqipe. Ue, kuku! O, ethët mi ka shti pasha, lon. O, pasha, zoti, o shqipe, ethët mi ka shti. Unë Allah po të bëj bëj ethët mi ka shti pasha, lon. Hajde trupi më ka dridh pasha, zotin. What? Qa keq kjo? A guxoj që sa dhe më Me 5 goditje pe prish qëto. Tash që një qka me bo shqipe, veç ti bëj. Gjosht. Opa. U rëpt. Sa mishat më i gjuva këtë? 7 misha i gjuva e. Rëpt. Edhe një sene, bravo. Edhe ta shkojmë t'i morëm drut këtë. Shumë fort. Amo bëll mirë e kam bo shqipe që po të njët kër po vjen ai se as nuk po shihet edhe. Jesu bo dit tash. S'ka qan pa na vjen, se edhe i zi shumë plogë e dridhi. Se din ka bile. Tash e kam dë me dru po. Opa. 14 kësene, shaf ciger. Shaf cigera, i kam dë me qilë një kësene. A, ti bojnë edhe 5 dru. So minuta e mbo 10 minuta, edhe 5 minuta do të me mbjetu shqipe. S'po shkoj ka shumë. 4 ditë pak të në 5. Ku është tjetra? Që këto? Që tash veç për i bëj qëtu edhe për dal për eksploroj me njerë. Me njerë për eksploroj, hajde. Të bëj qëto. Qëto dhe qëto me po shqipe, që sa fërte. Me po me ndryq me qësën e krejt. Po du me dit ku o beba që kajtë më gjoj. Të paktën për qitë video të... Të për të paktën 430 metra që nej. Hajde, hajde, hajde. Për shty video pak shqipe disa që kajtë atje, se mos po më kryet minuta tani. Pa shqipe tash do të më mytë qëta krejt. Hajde, një ka një pimës. Hajde, baver, hajde, hajde, bravo. E myta. Qa? Kemi që ma me të Fura për shqipe nuk mujta me mbjetu. ua. Unë mu më handrej që shkoj ato kishe pimës. Se shqipe, e, shqipe, shpresoj që e keni pëlqy këtë video, a mos ku mujt me bo 15 minuta, edhe bëni like, subscribe, edhe cila është më e madhja subscribe, edhe lëni një koment nëse doni me bo apet një challenge si që kë. Bye bye.